Mendoj që synimi jon si po me synimi federatës është që joni me lujt jo si lojtari në televizum, po me lujt si, si vendas. Pasi që ka kalu një kohë gjatë që për saj ka pas paraqitje me dhe realisht nuk ka pas paraqitje zyrtare me Sadion, ka pas vetëm një turnir miqësor që ka lujt për përfaqësuesen e atë Kroacisë, edhe kjo i jep drejt Kosovës që më angazhu Janin si lojtar vendor. Do të thonë me shumë më qenë ekip edhe Jani edhe një lojtar tjetër shtesi në të realizum. E mënyra se si ka shku procedura e dokumentacionit si vjet, me Sadion, nëse Jani ish paraqit vetëm si lojtar në të realizum, edhe nëse kishë ndodhë, dhe me thonë kjo, këtë vindos, atëra kishim humë mësin që me pasë janin shambull si lojtar vendas, edhe me mujtë me pasë një lojtar shtesë në të realizum. Edhe kjo është arsye pse ai nuk u paraqit në këto ndeshje. Mirë, gëzim, po kalojmë pak te Final 8 Kupa e Kosovës në basketbol që ishte para disa javësh që mbajt në Gjakov. Në gjysmë finale, unë poshtë nga tre pshat që më pas arriti edhe me fitu trofeun. Unë poshtët me 13 pikë diferencë, 71 me 72 me 59, nëse nuk apoj po. Si ishte gjithë ai rrugtimi që e kishit atje në Gjakov, edhe a keni prit rezultate edhe matë mira? Pikë pare mendoj që sidomos tu e pa mënyrën se si kanë rrjedh gjanat në organizimet e tilla viteve të fundit, do të thonë në ligën tonë, mendoj që është për çdo lavdot organizimi i cilën e ka bu ekipi edhe gjithë qyteti i Gjakovës. Do të thonë kemi dëshmuar që ne mundemi me lujt një turnir të till me pas edhe tifozëri, do të thonë edhe ultras të dyja ekipave të njëjtën kohë dhe mos me pas incidente, kështu që shpresoj që kjo ka me vazhdu edhe hera të tjera në turnire të tjera të kupës apo superkupës, çfarë do qofshin. Mendoj që tash më me thonë që normal që pritshmërit tona kanë qenë më të mëdha, na kemi shku për me fitu kupën, pasi që ardhja e trenerit na ka dhënë një energji të re. Po jo vetëm kjo, mendoj që edhe kemi të regu në parket kogja një ngritje të lojës që neve në ka dhonë me besu që realisht kemi shansa për me bo diqka në këtë turnir. Po në fund mendoj që Trepqa me merit ka qenë fituese, nuk e di, ndoshta kanë ndiku pak edhe fakti që këto ndeshjet ku luan thuaj se dit pas dite me pas një ndeshje si që ka pas Trepqa kundër Istovu që relativisht nuk ka qenë një ndeshje e një nivelit shambull si ka qenë loja jonë me vllaznimin. Të morë parasysh që nuk e kemi pas atëherë edhe këto prurjet e reja që i kemi tash së fundi, ndoshta kanë qenë pak ma të freskët se ne, edhe mendoj që ajo kryesisht ka qenë ajo që ka ka bë dallimin, po padosht me që thonë me hub meritat Trepqës, se vërtet deri tani në këtë pikë sezonës janë definitivisht ekipi për të mbushtur dhe kanë qenë ekipi më konstant nga fillimi.